I gjithë qarku i Dibrës, po thuaj se në çdo pyll të ti shfrytëzohet lënda drysore pa kriter. Një ndër këta është edhe ky mal, në bashkinë e Klosit në malin e Balgjajt. Për turimi për ngroje dhe për ndërtimin e galerive minerare, janë dy shkaqet që kanë çuar në shkatërimin e pyjeve në qarkun e Dibrës. Në malet e Matit dhe Bulqizës, abuzuesit me lëndën drysore kanë shfrytëzuar pikërisht dhe rrugët që hapen nga subjektet minerare. Kryebashkiaku i Klosit Basir Çupa i bën thirrje instancave përgjegjëse që të ndalet sa më parë prerja e pyjeve, ndërsa premton se do të çojë vetë para ligjit abuzuesit. Do të përdor të gjithë mjetet ligjore që kam dispozicion që ai që pret pa kriter, që prish gjithë këtë pasuri kombëtare, të shkojë para ligjit. Vështirësia e shërbimit pyjor vazhdon të mbetet e njëjtë për shkak të numrit të vogël të punonjësve, pas ristrukturimit të këtij shërbimi një vit më parë. Vetëm 4 inspektor pa mjete e kanë të pamundur të kontrollojnë gjithë sipërfaqen.